Zvullohen detajet e reja në lidhje me vrasje e 39 vjeqarit shqiptar bledar dedja në Itali, i cili u gjeti masakruar me thikë mëngjesin e së djeles 21 janar në një pyllë në Paderno del Grapa në rajonin e Venetos. Hetuesit italian kanë marrë në pyeti edhe një grua shqiptare rrethë të 30 djetave, e cila dyshohet që ka pasur një lidhje jashtë martesore gjatë dy viteve të fundit me viktimën. Në deklarimet e sajtë dhe pran në pranë autoriteteve, gruaja ka pranuar lidhjen dhe ka zbuluar se është një ur me 39 vjeqarin, në një aplikacion takimesh online. Shqiptarja ishte në mesin e shumë personave që policia italiane ka marrë në pyetje për vrasin e 39 vjeqarit. Fokusi e timeve është përqendruar pikërisht e krimi i pasionit. Dyshojë se Shqiptari ishte një përderu i si regull të aplikacionit të takimeve online dhe mund të jetë akuar aty edhe me personin që e ekzekutoj. Dedja i cili ishte i martuar dhe kishte dy fëmi, bënde një jetë dyfisht për të cilën bashkëshortja e ti nuk kishte djeni, thëjnë mediat italiane. Si pas autopsis, 39 vjeçari vdish nga emoragia e brendshme e shkaktuar nga plaga me thik, e marrë në shpin dhe që i përshkroj mushkërin. Bitrufin e shqiftarit u shëllua të pak të nëntë mbëdjetër me thik, duke dëshmuar dhe u rejtje në vrasësit. Dedja u gjetërët 100 metra largë makinës të ti, i shtrirë për tokë, gjysë i zhveshur, me pantalona dhe të brendshme të hequra. Dushimi e tu e zve nisur edhe nga kushtet në të cilat u gjetë kufoma, është se bledari mund të jetë goditur me thikë në fund të një takimi intim, Zona ku zbulua trupi i mëngjesin e së dielës, një etic si një zonë e izoluar, larg sytëve kureshtar, dhe e frekuentuar nga çiftet që kërkojnë pak intimitet. Hetuesit, të cilët kanë intervistuar prej kohësh bashkëshortën dhe të njohurit e tij, tashmë janë fokusuar tek celulari i viktimës për të analizuar telefonatat dhe mesazhet e fundit që Dedja ka pasur përpara ngjarjes. Portofoli dhe sendet personale të 39 vjeçarit janë gjetur në vend ngjarjes, duke rëzuar pistën e grabitjes. Hetu e si të analizojnë edhe makinën e shqiptarit për të siguruar ndë një provë që mund të qonë drejt drejtë zbardhës në gjarjes. Baba i dy fëmive, 39 vjeçari punon të si kopshtar dhe pastrues në një pizzeri. Trupi u gjetë nga një mik me të cilin a i duhet të shkonte për përshkim në gjesin e 21 janarit. Gruaja e ti e shqetësuar se nuk e kishtë e partë të kthej në shtëpi të shtunë në mbrëmje. Griti alarmi në polici në orën 8 të, të mëngjesit të ditës të Si pas gjithjeve të autopsis, vrasja ka ndodhur gjatë pas dite së të shtunës. Ndonë është e vështirë të saktësohet koha pasi trupi ka qeni ekspozuar ndaj tëftotit gjatë gjithnatës.